Dje në orët e pasdites në sheshin Rexhepmala e Nuhi Berisha, një person me automjetin e tij ka hyrë në shesh, me çrast ka dëmtuar fontanën dhe disa pllaka. Drejtori i shërbimeve publike Nasir Korça bëri të ditur se menjëherë pas ngjarjes ka dalë në vend dhe ka takuar personin i cili kishte shkaktuar këto dëmtime. Në 2-3 minuta u kam dalë dhe kam taku personin ose pronarin e kompanisë që e ka shkaktu dëmin. Dhe arsytimi e tina ishte se nuk e ka ditë që ka fontanë këtu, nuk e ka pa, gjatë që me vetë faktin që këtu është shesh, nuk mund të arsytohet që ai nuk e ka pa, sepse këtu është ndalume absolutisht qarkullimi me çfarëdo veture. Përveç rasteve emergjente, cilat mund të shkojnë anash fontanës, që është planifikume në atë mënyrë, po jo përmi fontanë. Kjo fontanë është projektume ashtu që qëndronë, peshave bukur trona, po jo peshave me ka 2 tonë që ka qenë ditën e djeshme. Korça tha se edhe inspektorët të shërbimeve publike dhe policia kishin dalë në vendin e ngjarjes dhe është bërë procesi procedural në lidhje me këtë dëmtim. Korça gjithashtu tha se personi që ka shkaktuar dëmtimin e fontanës ka pranuar veprimin e tij. Domethënë ai e ka pranuar faktikisht me e sanu këtë defekt. Mirë, po kjo do zgjat pak për shkak të mungesës së pjesëve të fontanës, është dëmtu në mos të madhe, është dëmtu, janë dëmtu gypat, është dëmtu mbajtësat e pllakave të granitit. Do të na merr kohë pak derisa të sigurohen pjesë, për shkak se pjesë rezervë për këto nuk kemi planifikuar, nuk kemi ditë që ka edhe njerëz tjetër që në pikë ditës çarkullojnë me veturat aty ku nuk duhet me çarkullojnë. Korça bëri të ditur se kompania e cila ka rregulluar pllakat në shesh është i gatshëm të fillojë punën e riparimit të këtij dëmtimi menjëherë pasi të përfundojë procedura administrative dhe ky defekt do të sanohet nga buxheti i kompanisë dhe i personit që ka shkaktuar dëmin. Ky dëm është bukur i madh sepse e tërë shuma që ka kushtuar kjo fontanë është dikon rreth 30.000 euro. Prandaj ky dëm që shihet këtu sigurisht se nuk do të shkojmë në 5-6.000 euro. Por me u rregullu. Domethënë duhet kish kujdes, është një vlerë bukur e madhe. Drejtori i shërbimeve publike Nasir Korça po ashtu bëri thirrje për të gjithë qytetarët që të kenë kujdes dhe të ruajnë pronën publike.